Amortizimi i akseve rrugore në qytetin e Shkodrës është kthyer një problem shqetësues. Gropat e hapura në dërgut krijojnë një pak probleme në lëvizjen e qytetarëve me biçikleta apo automjete. Parkimi i automjeteve në krah të rrugës detyron qytetarët që të kalojnë përmes gropave. Vetë banorët e kësaj zone shprehin se këto gropa kanë mbetur të hapura, që kur janë zhvilluar punimet për asfaltimin e kësaj rruge, ata kërkojnë ndërhyrjen e bashkisë për mbylljen e këtyre gropave. Tash e meta bashkisë. Ky popull ato vujt tash 26 vjet. Tanë sistemet demokratike, socialiste, nuk punojnë asë një gjanë për popull. Ta punojnë vetëm për vedi. Tanë e posetet i bënë që masifit, hapë rrugë, dhe në panu, mjerë kërë popull që vëllheqit për tyne. Shikoj si janë posetet 10 cm më poshtë rrugës. A ka njërës bashkia që i cakton për të probleme? A ka një supervizor që mundet që duhet me pa, me marë me pa këtë vëndë? Po ma keqe është sepse këtë në prerë dhe rrugëve që janë bënë, e mësë herë kanë me të po mëllë. Hapje këtu, hapje ati, hapje ati, hapje ati. Kalo me bicikleta, me makina. Masa duhet marë, po kush i mërë. Qërat vogle janë po duhet rrugullu. Situata bëhet më e vështirë në raste kur bie shi, kur këto gropa mbushen me ujë dhe është tepër e vështirë të dallohen. Por sikur të mos mjoftonte problemi i rrugës, kanali që ndodhet në këtë lagje mbushet me veturina të shumta, duke bërë shkak për përhapjen e sëmundjeve. Ashtu siç sjellën e pamje, ky kanal është i mbushur me mbetje që sjellën ndotjen e ujit.